Mirë, do shkojmë edhe njerë drejt për drejt në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, i cili po zhvillon një mbledhje urgjente lidhur me situatën e fundit të krijuar mes Iranit dhe Izraelit. E ndjekim. Shpërthimet që ndodhën ditën e djeshme zgjuan civilet tonë të pafajshëm, natën e kaluar Irani bëhoj dhe herë tjetër se nuk kanë asnjë lidhje me muslimanët apo me botën muslimane, duke plagosur një vajzë 7 vjeçare në Izrael. Shikoni pak këto video se si ato kanë hedhur dron dhe raketa balistike mbi territorin izraelit. Është pikërisht momenti kur përfaqësuesi i Izraelit në Kombet e Bashkuara po tregon një video mbi breshërinë e raketave që janë hedhur pikërisht nga Irani. Për Iranin, the Ayatollah regime in its plot to impose a global Shiite hegemony throughout its regjimi tyre është më i rëndësishëm se sa besimi. has even attacked Saudi Arabia, as we all Ata remember, kanë Aramco oil field, sulmuar gjithashtu edhe Arabin Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe gjithkënd që ata që e shohin si një pengesë, pra kanë bërë thirrje ndaj përfaqësuesit të Algjerisë këtu se si kjo të bën ty të ndihesh. Është ky një çmim që e mbështet përpjekja për të vrarë dhe për të goditur muslimanat. It is just the most recent chapter in a blood-soaked saga that started Është një sagë e tyre që ka nisur që prej revolucionit islamik, që kur revolucion ngriti kokën. Regjimi i tyre ka vetëm një plan, qëllimi i tyre ka qenë dhe vazhdon të jetë që të dominojnë botën duke sjell revolucionin e tyre në të gjithë botën, besoj se ju gjithë e dini këtë. Regjimi islamik nuk ka asnjë dallim nga Hitleri apo figura të tjera. Njësoj siç Khameneia dhe hegemonit të tjera islamike. Kjo është arsyeja se përse Irani goditi me raketa balistike. Irani dhe Izraeli janë të njëjtin kontinent dhe nëse kjo ndodh, do të jetë rajoni juaj i cili do të përballet. Ky regjimi i tyre përfshin Hezbollah, grupin Hamas, rebelet Houthi të Yemenit. Këta radikal nuk bëjnë thirrje muslimane dhe lutje, por bëjnë thirrje për vdekjen e Amerikës, thirrje për vdekjen e Izraelit, apo thirrje për vdekjen e Anglisë. Është një regjim vdekjeprurës që shkatron dhe vret kudo që prek. Për gjatë viteve të shkuara, civilet e pafajshëm ukrainase janë vrarë nga dronët e Iranit dhe armët e prodhuara nga Irani. Presidenti Zelenski tha mbrëmjen e djeshme se tingulli i dronëve Shahed është njësoj siç në Ukrainë, në Europë, por edhe në lindjen e mesme. Ta dronë po shkatrojnë lirinë dhe të drejtën për të qenë kombet lira dhe në paqe në gjithë botën. Irani ka sulmuar gjithashtu edhe Shqipërinë me sulme kibernetike, gjithashtu edhe kurdët në Irak. Gjithashtu ka pasur edhe sulme të tjera dhe vetëm dje Irani sulmoi një anije portugeze. Duke përfshirë gjithashtu edhe lufta anije tjera nga vende të ndryshme të botës. Kërcënimi i Iranit dijon edhe në tregtinë globale. Nuk është vetëm një shtet terrorist, por gjithashtu edhe një shtet pirat. Vetëm për gjatë kësaj jave, gjykata në Argjentinë ka mbajtur Iranin direkt përgjegjës për 94 sulme terroriste në Argjentinë ndaj komunitetit hebre, një sulm që ka vrarë qindra njerëz.
the Iranian regime not only spreads evil abroad, Regjimi iranian nuk shpërndan vetëm negativitet apo vrasje në botë, por gjithashtu edhe masakra ndaj civilëve. The Ayatollah regime executed 834 Regjimi Ayatollah ka ekzekutuar qindra iranian. While murdering them for not wearing their hijab. Ai prek gratë sepse nuk veshin hijabin e tyre në mënyrë të duhur. This brutality, they are suppressed by live ammunition. Hundreds of protesters were killed and Qindra thousands protestuese janë vrarë dhe mijëra prej tyre janë arrestuar. Ky është një regjim i cili lejon njerëzit e tyre që të vdesin nga etja, ndërkohë që financon terrorizmin me miliardë dollar në mbar botën. Çfarë keni bërë për të mbrojtur botën nga Irani? E kam seriozisht, e gjithë globi po vuan nga Irani. Duke përfshirë këtu edhe popullin iranian. Ju lutem mbrojeni ata. Për vite bota ka parë rritjen e këtyre grupeve ekstremiste të Iranit. Zoti sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Irani ka thyer rezolutat e Kombeve të Bashkuara dhe kartën e Kombeve të Bashkuara prej vitesh. Ka furnizuar me armë vende të ndryshme duke thyer rezoluta të Kombeve të Bashkuara. They violate resolutions 1540 and 2216. Why have you not used all possible means? Pse nuk keni përdorur të gjitha këto mënyra për dënuar Iranin dhe për të ankuar kundër të tjerë? Pse keni vendosur tapetin e kuq për këta xhihadistë që kryejnë gjenocide? Pse e bëni këtu kur e dini që është e kundërta, ata nuk po bëjnë mirë, po bëjnë keq? Strategjia e Iranit ka qenë kristale qartë. Shpërndarja e armëve në gjithë botën për të mbajtur skemën e Iranit për të vrarë njerëzit dhe për të dominuar, por sot maska e Iranit e ra nuk ka më qaj të fshihet, nuk ka më largim nga përgjegjësia. Irani ka sulmuar Izraelin nga territori i tyre sovran dhe e ka bërë këtë në mënyrë të drejtë për drejtë. Irani, sponsori kryesor i terrorizmit, ka zbuluar fytyrën e tij të vërtet për të tentuar për të destabilizuar rajonin dhe tani më është pikërisht momenti kur bota duhet ta ndalojë Iranin që ta bëjë diçka të tillë. Maska e Iranit ka rënë dhe gjithçka duhet bjerë. Maska bie, por gjithashtu edhe dorezat vijnë në duar për të vepruar kundër tij. Zgjidhja vetëm është që të dënojmë sulmet e Iranit dhe të bëjmë që ata të paguajnë një çmim të lartë për veprimet e tyre të pamatura. Irani nuk mund të qëndrojë një botë ku jetojmë në mënyrë civile. Si të doni që historia t'ju mban të mend ju? Council members, last night's attack was a blatant violation of international law and the UN Charter. It was an act of utter escalation that can drag the entire region and world into war. But can you imagine if the attack was carried out under an Iranian nuclear umbrella? Në bazën e një baze bërthamore të Iranit, apo nisjen e një lufte bërthamore me armë bërthamore pikërisht nga armët e zhvilluara nga Irani. Is barreling towards nuclear capabilities. This is a terror state responsible for global destruction. Ky është një shtet terrorist i dëgjuar nga gjithë bota për problemet që shkakton në botë. Ju e dini që Irani vijon shkel ligjet dhe rregullat ndërkombëtare. Është shumë afër që Irani të ketë arsenalin e tij bërthamor. Asnjë veprim konkret nuk është ndërmarrë dhe ekspertët e energjisë bërthamore po shohin gjithçka. Irani është shumë pranë për t'u kthyer në një fuqi bërthamore që do të terrorizojë çdo antar të këtij këshilli. Vetëm merrni një moment për të kuptuar dhe për të imagjinuar se çfarë do të ndodhë nëse ata do të thirrnin një bombë nukleare.
A është kjo bota në cilën duam të jetojmë? To the JCPOA signatories, I say, initiate the snapback mechanism today. Initiate it. Impose all possible sanctions on Iran. Vendosni gjitha sanksionet, bëjni ato që të kthehet mbrapsht përpara se të jetë shumë vonë. Not Chamberlains. Colleagues, on October 7th, Hamas në shtator Hamas i financuar nga Irani, i furnizuar me armë nga Irani, i trajnuar nga Irani, mbajti një ndër masakrat, kreu një ndër masakrat më të mëdha kundër hebrejve që nga masakra e Holokaustit. Kanë përdhunuar gratë tona, kanë vrarë fëmijët dhe burrat tanë dhe gratë tanë. Ata kanë marrë pengje nga familjet e izraelitëve. Janë 133 pengje që përmbahen ende nga anta. Kanë hedhur me mira rakete ndaj Izraelit që prej 7 tetorit e bëhet Houthi me armët e Iranit dhe mbështetjen e tyre është duke goditur çdo anije tregtare që dyshohet se do të mbërrijë në Izrael dhe Irani në mënyrë direkte apo indirekte paguan për të gjithë të dhunë që të përhapet. Jemi duke përballur me fakte nga çdo anë. Po përballemi me terrorizmin e Hamas nga çdo kufi. Të gjithë grupet terroriste të Iran janë njësoj si ai. Pra do doja t'ju pyesja dhe jeni të sinqert me veten tuaj. Çfarë do të bëni ju? Çfarë do të bëni nëse do të ishit në kputucët e Izraelit? Si do të reagoni ty? Nëse ju do të kërcënoheni çdo ditë. Regjimi Ayatollahut mendon se Izraeli është një bretkocë në një ujë që po zihet dhe duam thjesht të mbijetojmë dhe nuk do të dalloj derisa të jetë shumë vonë. Nëse këto mendojnë diçka të tillë, ato janë shumë gabim. Ky sulm ka tejkaluar çdo vitkuqe dhe Izraeli ka drejtën që të vetë mbrohet dhe të kundërpërgjigjet. Ne nuk kemi një bretkocë që po zihet në ujin e nxehtë, në ujin që vlon. Duke parë këtë sulm ndaj Izraelit, e gjithë bota nuk mund të ulet dhe nuk mund të mos veproj. Duhet të mbrojmë të ardhmen tonë. Kolegë, pavarësisht përqindjes apo goditjes së këtij sulmit, raketat e tyre u ndaluan nga aleatët tanë dhe mbrojtja ajrore izraelite. Dua shumë të falenderoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët tanë që qëndruan me ne për të mbrojtur Izraelin nga regjimi i Iranit. Provuam edhe një herë se mbrojtja ajrore është superiore, megjithatë kjo nuk e ndalon apo nuk e zvoglon brutalitetin e Iranit për të kryer një sulm për masave të tilla. From now on be treated as such. It's not enough to remove Iran from the UN Commission on the Status of Women. Iran is the world's worst human rights violator. Nuk mjafton vetëm kjo. Ky regjim i Iranit nuk mund të mbajë asnjë pozicion në Kombet e Bashkuara. Nuk ka më trajtim me tapet kuq këtu në Këshillin e Kombeve të Bashkuara apo në organet tjera të OKB-s. Trigger the snapback mechanism and reimpose crippling sanction. Designate the Iranian Revolutionary Guard Corps as a terror organization. Ato janë një organizatë terroriste, Garda Revolucionare Islamike e Iranit është një organizatë terroriste. Duhet ndërmerren hapat më njëhershëm, jo vetëm për Izraelin, jo vetëm për rajonin, por për gjithë botën, për sigurinë e gjithë botës. Ndalen Iranin sot. Faleminderit, zonja presidente. I thank the representative of Israel. I pass the floor to the representative of the Islamic Republic of Iran. Thank you. In the name of God, the compassionate and merciful, I Irakut që po flet aktualisht, as we informed in our letter last night in response to the Israeli regime's recurring military aggression, se përket sulmit që ndodhi pikërisht nga sulmi i dieshëm, duhet të kthehemi edhe tek sulmi që ka ndodhur edhe më parë nga Izraeli ndaj ambasadës apo konsulatës iraniane në Siri. The armed forces of the Islamic Republic of Iran
carried out a series of military strikes on Israeli military objectives with dozens of missiles and drones. Iran's operation was entirely in the exercise of Iran's inherent right to self-defense as outlined in Article 51 of the Charter of the United Nations and recognized by international law. This concluded action was necessary and proportionate. It was precise and only targeted military objectives and carried out carefully to minimize the potential for escalation por duhet ndalur edhe gjithashtu vrasjen e civilëve apo dëmtimin e tyre. We thank those members of the Council who condemned the Israeli armed attack against our diplomatic premises in Syria. Regrettably, in this chamber, certain members of the Council, Përndërëm gjitha vendet që dënuan sulmet që Izraeli kreu në misionin tonë diplomatik në Siri. Palatet ndërkombëtare të Izraelit kanë vendosur që të bëjnë një syqor dhe të harrojnë se në çfarë kauze po kontribojnë. Hypocritical behavior, these three Sjellja countries tyre hipokrite falsely blamed and accused Iran without considering their own failures. Dhe akuzat që vijnë nga Irani pasi ata mendojnë se janë në zonën e duhur dhe në anën e duhur, kërcënon paqen e të gjithë globit. They made unsuccessful attempts to use lies, manipulate the narrative, spread disinformation, and engage in a destructive blame game. All the while, they deliberately disregarded Iran's inherent right to respond to the violation of a fundamental principle of international law, the inviolability of diplomatic representative and premises. Moreover, they ignored the underlying root causes of the current situation in the region. Kazusin kryesor të situatës në këtë rajon për më shumë se 6 muaj, ky konflikt States have shielded Israel from any responsibility for the Gaza massacre, while they have denied Iran inherent right to self-defense against the Israeli armed attack on our diplomatic premises. At the same time, they shamefully justified the Israeli massacre and genocide against the defenseless Palestinian masakrën që Izraeli po kryen ndaj civilëve të pafajshëm në rripin e Gazës. They made cynical attempts Ata to kanë bërë justify and përpjekje cover cinike up për the justifikuar atrocities of the gjithçka që Israeli po regime ndodh against the për people of regjimin Palestine izraelit që po ndodh në territorit palestinez në pushtimin e tij, duke interpretuar në mënyrë të tillë se Izraeli po bën vetëm mbrojtje. Regjimi izraelit është një regjim terrorist dhe sulmi i tyre ndaj Sirisë, por edhe konsullatës tonë në Iran e konfirmon diçka të tillë. Ju kemi njoftuar juve dhe Këshillin e Sigurimit dhe sekretarin e përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara për këtë veprim. To respond to such terrorist armed attacks. Ju kemi bërë thirrje që veproni mbi këtë sulme terroriste. Conversation with the UN Secretary General on 2 April, Iran Në një bisedë që kemi pasur me sekretarin e përgjithshëm, Irani ka diskutuar mbi këtë situatë dhe ka bërë thirrje që të ndërmerren hapa të duhur për të dënuar nga interneti, nga komuniteti ndërkombëtar këtë krim të tmerrshëm. Bëjmë thirrje komunitetit ndërkombëtar që ta dënoj këtë akt terrorist, duke marrë masat me njëhershme për cilë përgjegjësit përpara drejtësisë. The requirements of the such horrible crime against the diplomatic premises of any member state. Regrettably, the Security Council has failed. Komuniteti ndërkombëtar ka dështuar në misionin e tyre për të ruajtur paqen ndërkombëtare. A statement to denounce this atrocious act, which was backed by China, Algeria, and many members, but was blocked by the US, UK. Nga Algjeria kjo kaos, po u bllokua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca dhe aleat të tjerë të Izraelit. No choice but to exercise its inherent right. Nuk kemi pasur zgjidhje tjetër përveç se të vepronim për të mbrojtur veten tonë, bazuar në ligjin ndërkombëtar. Kjo situatë është e qartë për të gjithë. Lufta që ndodh në rripin e Gazës, më shumë se 34.000 civilë të vrarë, 2/3 e tyre
gra dhe fëmijë kanë mbetur të vrarë. E gjithë infrastruktura civile është targetuar vazhdimisht dhe është shkatruar nga Izraeli. Edhe punonësit e ndihmave nuk kanë qenë imun ndaj këtyre sulmeve të kryera nga Tel Avivi dhe regjimi i tyre. With the Israeli genocide and war crimes against the Palestinian people has only emboldened this regime to continue its violation unchecked. The US and its allies have blocked the Security Council for over 6 months, protecting Israel from accountability for the Gaza massacre. They not only avoid condemning Israel for these atrocities, but also ndalon së dënuari Izraelin, por ato po përpiqen që ta mbulojnë atë. Our priority is supporting and defending Israel regardless of the consequences and at all costs. Despite international pressure and UN Security Council resolution calling for a ceasefire, Israel has defied Konventi ndërkombëtar ka dështuar që të bëjë thirrje për një armë pushim. Fokusi i tyre qëndron që të bëjnë më shumë krime kundër njerëzimit, duke mos treguar asnjë angazhim ndaj obligimeve sa i përket ligjit ndërkombëtar që ata kanë. Ky regjim ka shkaktuar mira krizme kundër njerëzve të pafajshëm. Its responsibility for the terrorist and destructive operation committed against Iranian officials, scientists, and civilians, and sabotage against our peaceful nuclear infrastructure in recent year. This Israeli regime even made explicit threats to use nuclear weapons against a sovereign member state of the United Nations. Ky terrorist regjimi i Izraelit është përgjegjës për të gjithë krimet dhe aktet terroriste të kryera ndaj muslimanëve, Republika Islamike e Iranit. E kanë ngritur shqetësimin për aktivitetin keqdashës të këtij regjimi. Irani ka treguar vetë përmbajtje maksimale. Ky regjim nuk mund të bëjë më shumë. Action and atrocities against the nation in the region are a real threat to regional and international peace and security. The Israeli Prime Minister's policy. Kryeministri i Izraelit dhe politika e tij është që të zgjerojë dhe ta përhapë të konfliktin në rajon në mënyrë që të mund të qëndrojë në fuqi. Antarët e Këshillit të Sigurimit nuk mund ta lejojnë diçka të tillë. Këshilli i Kombeve të Bashkuara nuk mund të mbetet peng i kësaj dëshire izraelite. Është koha për Këshillin e Sigurimit që të tregojë përgjegjësinë që ka mbi paqen dhe sigurimin e saj në rajonin e Lindjes Mesme, por jo vetëm. In response to Israeli reckless defiance, it must take urgent and punitive measures to compel this regime to stop its genocide and massacre against the people of Gaza and uphold its obligation, especially fully implement the UN Security Council resolution and legally binding orders of the International Court of Justice. The main and long-standing threat to the peace and security of our region is well known to all, and the attempts to conceal it campaign or base-based accusation against others are pointless and unfounded. Iran is never seeking to contribute to the spillover of the conflict in the region, nor does it to escalate or spread the tension to the entire region. Contrary to unfounded claims, Iran has no proxy in the region. No individual, group, or country act at the Iran behest. The US and Israeli regime attempt to label the resistance group in the region as the proxies. Por edhe Shqipëria është renditur për krah Izraelit duke dënuar ashpër sulmin e Iranit dhe shpreh solidaritet me popullin e Izraelit. Në mesazhin e tij, kryeministri Edi Rama thotë se mbështet përpjekjet e partnerëve për depërshkallëzim të konfliktit dhe se është momenti për gjetjen e një zgjidhje në Gaza. Presidenti e qeveria shqiptare ka reaguar një zëri ndaj sulmit iranian mbi Izraelin, duke dënuar atë dhe duke u rreshtuar kështu
në vijën diplomatike të shteteve më të fuqishme të botës. Kreu i shtetit Bayram Begaj tha se Shqipëria dënon ashpër sulmin e paprecedent të Iranit ndaj Izraelit dhe shpreson se nuk do të ketë përshkallëzim të mëtejshëm. Presidenti shton se çdo përshkallëzim mund të rrezikojë paqen dhe sigurinë në lindjen e mesme dhe të ketë efekte të pakthyeshme në një shkallë më të gjerë. Sulmi u dënua edhe nga kryeministri Rama, i cili shtoi ndër të tjera se ai përbën një kërcënim për të destabilizuar rajonin në mënyrë të pakthyeshme. Ne, tha shefi i qeverisë shqiptare, qëndrojmë në solidaritet me popullin e Izraelit dhe mbështesim plotësisht përpjekjet e partnerëve tanë për të ndaluar përshkallëzimin. Shqipëria kërkon vetë përmbajtje dhe thekson nevojën kritike për një armpushim në Gaza, duke u siguruar që të gjithë pengjet të mund të kthehen të sigurt në shtëpi. Sulmet i dënoi edhe ministri i jashtëm Igli Hasani në platformën X, duke ju kërkuar shtetasve tanë të kenë kujdes. Këshillojmë shqiptarët në këtë rajon të ndjekin udhëzimet e autoriteteve lokale për përditësimet e sigurisë publike dhe të kontaktojnë ambasadat tona për ndihmë, tha Hasani. Ministria e Jashtme ka publikuar edhe numrat e telefonit në të cilët shqiptarët në banim të përhershëm apo të përkohshëm në Izrael mund të kontaktojnë për të kërkuar ndihmë. Anulimi fluturimeve për shkak të sulmit të Iranit ka bllokuar në Izrael një grup shqiptarësh. Ambasadorja e Shqipërisë në Izrael, Meri Kumbe, tha për abcnews se bëhet fjalë për 15 persona mes tyre edhe fëmijë, të cilët pritet të kthehen në Shqipëri para ditën e së hënës. Diplomatja tha se ambasada është në komunikim të vazhdueshëm me të gjitha personat që jetojnë dhe punojnë në Izrael. Anulimi fluturimeve për shkak të sulmeve të Iranit mbrëmjen e të shtunës ka bllokuar në Izrael një grup shqiptarësh. Ambasadorja e Shqipërisë në Tel Aviv tha në një intervistë për abcnews se bëhet fjalë për 15 persona, mes tyre edhe student. Një pjesë e tyre marrin fluturimin sot në darkë, kemi ende 2 persona që pritet ditën e nesërme të vijë atyre njoftimi i biletës së tyre për t'u larguar nga Izraeli. Numri i shqiptarëve në territor këtë radhë ka qenë shumë herë më i vogël, kemi të bëjmë kryesisht, siç u thash, me qytetarët shqiptar të cilët kanë udhëtuar në Izrael për punë, kemi të bëjmë me një kategori tjetër që janë nxënës dhe student dhe jetojnë në shtetin e Izraelit. Një pjesë e tyre, sidomos të miturit, së bashku me prindrit, vendosëm që për arsye parandaluese, por edhe pse shkolla është e mbyllur për shkak të pushimeve hebraike, të largohen edhe ata sot për disa ditë drejt Shqipërisë. Diplomatja Meri Kumbe tha se ambasada është në komunikim të pandërprer me të gjithë shqiptarët që jetojnë në Izrael. Kemi një sistem të ngritur tani më, një database me kontakte, kemi kontaktet përmes grupeve të WhatsAppit, kemi kontaktet me emailë dhe ka qenë këtë radhë krejt ndryshe krahasuar me datën 7 tetor 2023. Por si është situata atje pas sulmeve me dron dhe raketa të Iranit? Është një ditë normale. Si për ditë në Izrael, ka nisur pushimet hebraike të pesës, praktikisht. Padyshim, mbrëmja e djeshme ishte e gjatë, por kjo nuk krijoi panik tek qytetarët, u menaxhua nga strukturat, u udhëzuan të gjithë sipas rastit për për si do të vepronim, ku duhet të rinim, si duhet të ruajshim dhe mbeti aty. Kufizime janë dhënë vetëm për nxënësit e shkollave të cilët deri të hënën rekomandohen të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe jo në kampe siç mund të kishin planifikuar për shkak të pushimeve hebraike. Diplomatët në Tiranë vlerësojnë punën që Shqipëria ka bërë në rrugën drejt integrimit evropian. Ambasadori holandez shpreh të impresionuar nga përmbushja e detyrave për hapjen e kapitujve, duke vlerësuar reformat e kryera dhe veçanërisht reformën në drejtësi. Vos e sheh pozitive normalizimin e punës në parlament për realizimin e reformës zgjedhore pas bashkëpunimit mes mazhorancës me rithemelimin. Ambasadori Holandës në vendin tonë vlerëson avancimin e Shqipërisë në procesin e integrimit. Rejnot Vos thosë se Shqipëria ka përparuar, megjithatë, siç thekson ai, ka ende shumë punë për të bërë. Jam impresionuar që Shqipëria ka bërë detyrat e shtëpisë dhe prezantimin që ka bërë në Bruksel vitin e shkuar, por ka nevojë për punë akoma për të ardhmen europiane. Në rrugën e Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, ambasadori shprehet optimist, ndërsa nënvizon rëndësinë e hapjes së kapitujve.
Është shumë i rëndësishëm mapja e kapitujve për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe duke u fokusuar kryesisht në të drejtën dhe ligjin e së drejtës, ne shpresojmë dhe jemi shumë optimist në rrugën e Shqipërisë në këtë drejtim. Në lidhje me situatën politike në vend, diplomati holandez vlerësoi rikthimin e kuventit në normalitet. Jam i kënaqur që si opozita ashtu dhe mazhoranca janë duke punuar së bashku në parlament pasi reforma zgjedhore është e ardhmja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Është një hap i rëndësishëm për vendin, kështu që duhet bashkëpunimi të dy palëve. I pyetur gjatë vizitës së tij në Korçë në lidhje me ngritjen e Komisionit të Dezinformimit, Reynolds Vos tha se është ende herët për të folur. Ambasadori holandez ka qenë këtë fundjavë në Korçë për të marrë pjesë në mbrëmjen e poezisë holandeze në Galerinë e Arteve Digjitale. Zhvillimeta ka dalë në mbështetje të ish partisë Nikola Gruevskit, i cili është në kërkim për korupcion dhe ish shpallur non grata nga perëndimi. Meta ka dalë hapur në mbështetje të njërës nga dy partit më të mëdha maqedonase, duke ndërhyrë dhe duke marrë anë në zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale në këtë vend. Por koalicionet shqiptare në Maqedoninë e Veriut thonë se nuk do të preferonin të bënin koalicion me një parti kryetari i së cilës është i shpallur në kërkim për korupcion dhe non grata nga perëndimi. Zhvillimeta ka dalë hapur në mbështetje të ish partisë Nikola Gruevskit, i cili është në kërkim për korupcion dhe i shpallur non grata nga perëndimi. Meta flet për fitore të pritshme të VMRO-DPN-s në zgjedhjet e 8 majit dhe del hapur në mbështetje të njërës nga dy partit më të mëdha maqedonase, duke ndërhyrë dhe duke marrë anë në zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale në këtë vend. Sipas Metës, ish partia e Gruevskit do t'i jap një dimension të ri zhvillimit ekonomik të Maqedonisë së Veriut në të ardhmen. Edhe pse Gruevski është në kërkim për korupcion, Meta vlerëson vizionin dhe politikat e kësaj partie në qeverisje. Koalicionet shqiptare në Maqedoninë e Veriut thonë se nuk do të preferonin të bënin koalicion me një parti kryetari së cilës është në kërkim për korupcion dhe non grata nga perëndimi. Mediat shqiptare në Maqedoninë e Veriut kanë komentuar deklaratën e Metës, duke thënë se ai ka shprehur përkrahje direkte për VMRO-DPN në prag të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare, duke folur për ato që ai i ka quajtur arritje të jashtëzakonshme ekonomike dhe sociale të ish partisë Nikola Gruevskit. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e fundit informativ këtu në abcnews. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë natën e mirë.